Rotacioni madh diplomatik në shërbimin europian për çështjet e jashtme nënkupton zvendësimin e një numri të madh të drejtuesve të institucioneve europiane dhe ambasadorëve që priten ndryshimet përfundimtare të shpallen pas zgjedhjeve europiane në muajin qershor. Në kuadër të këtij rotacioni, Miroslav Lajçak do të largohet nga posti i përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës. Rotacioni madh diplomatik në shërbimin Evropian të veprimit të jashtëm tashmë ka filluar. Miroslav Lajçak, i cili që nga viti 2020 mban pozitën e përfaqësuesit të posaçëm të Bashkimit Evropian në dialog, do të largohet nga ky post në muajin gusht, siç raporton portali Radios Europa e Lirë, dhe në shtator të këti viti, pritet të emërohet në pozitën e ambasadorit të BE-s në Zvicër. Mandati Lajçakut s'ka don zyrtarisht në muajin gusht dhe pasardhësi i tij do të duhet të emërohet para një shtatorit për të mos krijuar vakum institucional, por ky emërim do të duhet të pres zgjedhjen e kreut të ri të diplomacisë, një pozicion i mbajtur aktualisht nga Josep Borrell. Sipas Maria Stojanovic, gazetare Demostat, largimi Lajçakut nuk do të ndryshojë në mënyrë drastike situatën për Serbinë dhe as për Kosovën, kur është fjala për dialogun e Brukselit. Po çfarë i sjell Ballkanit të rotacioni i madh i diplomatëve të Bashkimit Evropian? Stojanovic ka sqaruar se Bashkimi Evropian qëndron pas marrëveshjes së Brukselit si dhe aneksit të Ohrit dhe se Brukseli zyrtar pashmangshmërisht do t'i përmbahet asaj. Pavarësisht se kush e pason Lajçaku në detyrë, obligimet e Beogradit dhe Prishtinës janë të përcaktuara qartë, potencoi gazetaria. Në kuadër të këtij rotacioni të madh diplomatik, përveç Lajçakut, ndryshime të rëndësishme për rajonin janë dhe ambasadori i ri për Bosnjë e Hercegovinën dhe shefi i zyrës për Kosovën. Në krye të delegacionit në Bosnjë e Hercegovinë do të jetë Luigi Soreka, i cili deri më tani ka qenë ambasador i Bashkimit Evropian në Shqipëri. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë do të drejtohet nga diplomati estonez Aivo Orav, i cili deri më tani ishte ambasador evropian në Estoni. Nga viti 1998 deri në vitin 2000, Orav ishte përgjegjës për politikën e sigurisë në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Estonisë. Ai u bë ambasador i Estonisë në Poloni në vitin 2000 dhe qëndroi në atë detyrë deri në vitin 2005. Teksa viti zgjedhori gjen shumicën e përfaqësuesve të lartë në kërkim të mundësive të reja brenda apo jashtë Bashkimit Evropian, largimi njërit prej protagonistëve kryesor që aktualisht mban barrën më të rëndë në kuadër të procesit dialogut Kosovë-Serbi, paraqet një shans të ri për vendet anëtare të bllokut që ta rimendojnë qasjen ndaj Kosovës. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak pritet të marrë një post të ri në shtator të këtij viti, ndërsa bloku po përgatit postet e reja diplomatike në prag të zgjedhjeve europiane, bashkë me zgjedhjet e qershorit për ulset e Parlamentit Evropian, nga të cilët varet përbërja e Komisionit Evropian që dhe pritet të ndikojë në rajon. Në lidhje me këtë, specialisti në fushën e paqes dhe konfliktit, demokracisë dhe politikës jashtme të Bashkimit Evropian, nga Këshilli për Politikat e Demokratizimit në Bruksel, Tobi Vogel, konsideron se largimi i Lajçakut paraqet një mundësi për vendet e Unionit që të rimendojnë kornizën aktuale të dialogut dhe të rishqyrtojnë pse Lajçak nuk i përmbushi pritshmëritë. Dialogu ka qenë në prag të vdekjes. Ajo që është e rëndësishme tani është se kushtet për një marrëveshje përfundimtare thjesht nuk janë askund. U shpreh Vogel ndërsa propozoi një rishikim të rrept të politikave të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, përfshirë procesin e integrimeve. Vogel, duke qenë se marrëveshja historike nuk e arriti qëllimin, madje përkeqësoi tensionet, deklaroi se Bashkimi Evropian duhet gjejë një zgjidhje kreative se si Kosova mund të përparojë në rrugën evropiane. Ai kujtoi se Kosova mbetet vendi i fundit në Ballkanin Perëndimor që nuk është as vend kandidat, ndërsa Bashkimi Evropian çeli negociatat e antarësimit për Bosnjë e Hercegovinën. Antarët e Bashkimit Evropian duhet të udhëzojnë Këshillin Evropian që të zhvillojë modalitete që do t'i mundsojnë Kosovës të vazhdojë në këtë rrugë, por pas përmbushjes së kushteve, pavarësisht mosnjohjes nga Spanja, nga Greqia, Slovakia, Rumania dhe Kipro, theksoi Vogel, ndërsa ngriti pyetjen se si do të përgjigjet Bashkimi Evropian kur Serbia të votojë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Kjo do të qartësohet kur Serbia të votojë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës muajin e ardhshëm.
Kjo është një shkelje drejt për drejt e marrëveshjes së Ohrit, por katë ngjartë mbetet pa përgjigje nga Bashkimi Evropian. Theksoi vogël ndërsa shprehu drojën se Unioni do të vazhdojë qasjen e njëjtë, pavarësisht akteve destruktive të presidentit serb Aleksandar Vučić. Profesori diplomacisë në shkollën e menaxhimit në Paris, Valon Murtezai, vlerëson se zgjedhjet në Bashkimin Evropian do konsumojnë kohën dhe vëmendjen e njerëzve kryesor të politikës së kontinentit evropian, si dhe shprehu dilemën se si do të duket skema politike evropiane pas ciklit zgjedhor, posaçërisht në dritën e fshëllimit së zgjerimit të ardhshëm të Bashkimit Evropian. Zgjedhjet në BE do sjellin shumë ndryshime në postet diplomatike dhe udhëheqëse në Europë. Si rezultat është e pritshme dhe normale që ndryshime të kenë ndikim dhe në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në procese negociatore ndërmjetësimi çdo herë ka shumë rëndësi se kush udhëheq dhe kush ndihmon një proces të tillë, deklaroi Murtezai. Ai gjithashtu fajsoi diplomatin slovak Miroslav Lajčak, që prej marrjes së detyrës në vitin 2020 nuk arriti që ta trajtojë në mënyrë adekuate historikun e procesit të dialogut që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian që nga viti 2011. Dhe pse shtoja i vitin e kaluar u arritën disa rezultate pozitive, dialogu në mandatin e Lajčakut nuk arriti suksesin e nevojshëm, kryesisht për shkak të Serbisë. Serbia ka qenë aktor dhe faktor destruktiv në Ballkanin Perëndimor për një kohë të gjatë, dhe kjo duhet të jetë piknisja. Nëse kjo nuk adresohet ashtu siç duhet, atëherë kjo pastaj shkakton vështirësi në arritjen dhe zbatimin e marrëveshjeve, pra në suksesin e përgjithshëm të dialogut. Përkundërse është ende herët për të pasur vlerësime të qarta, duke qenë se përbërja e institucioneve do dihet në vjeshtën e vonë, rikonfigurimi i raportit të forcave do ndryshojë dinamikën kontinentale, e cila jo domosdoshmërisht shkon në favor të Kosovës, që shpejt do ta gjejë veten në rolin e spektatores së zhvillimeve politike brenda Bashkimit Evropian. Kosova po fiton betejën për kontrollin e veriut të saj rebel me shumicë serbe, derisa shpresat për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit po shuhen, kështu thuhet në një shkrim të grupit ndërkombëtar të krizave. Sipas këtij instituti, institucionet e mbetura serbe në territorin e Kosovës, të cilat i mbijetuan luftës së vitit 1999 dhe pavarësisë Kosovës në vitin 2008, po shpërblehen si pasojë një operacioni paraushtarak të mbështetur nga Serbia në shtator të vitit 2023. Ndërsa rezistenca e kufizuar e dhunshme mbetet e mundur, veriu i Kosovës, i cili shpresonte për një autonomi apo bashkim me Serbinë, po i nënshtrohet pa dëshirë autoritetit Prishtinës. Këto janë ditë të vështira për komunitetin serb, e ardhmja të cilit është jetike për afrimin mes Beogradit dhe Prishtinës. Për të mbetur një komunitet i aftë për vetë qeverisje, ata ka nevojë për qasje të vazhdueshme në institucionet serbe, veçanërisht në arsim dhe kujdes shëndetësor, plus mbështetje financiare. Ata gjithashtu ka nevojë për një ndjenjë sigurie, e cila mund të ofrohet vetëm me kthimin e serbëve në forcën policore të Kosovës, nga e cila ata dhanë dorëheqje në shenjë proteste në nëntor të vitit 2022, thuhet në raport. Aty shkruhet gjithashtu se Prishtina duhet të tërheqë policinë e saj speciale nga veriu dhe Beogradi duhet parandalojë veprimtaritë paraushtarake. Në vitin 2021, Prishtina filloi zbatoja autoritetin e saj në veri të Kosovës me një forcë të madhe policore. Masat e Prishtinës nxitin bojkot dhe dorëheqje masive nga serbët, kështu që policia dhe zyrtarët publik në këtë zonë me shumicë serbe janë shumica shqiptar. Barikadat e vendosura nga vendasit mobilizuan popullsinë, shumë prej të cilëve janë të armatosur. Në maj të vitit 2023, një turme zëmëruar serbësh u përleshën me paqëruajtësit e NATO-s, duke lënë shumë ushtar të Kforit të plagosur, thuhet ndër të tjera në raportin e këtij institucioni. Ish kryeministri i Malit të Zi, Dritan Abazovic, ka kërkuar që Bashkimi Evropian të ketë një qasje më konkrete, kur në pikpyetje është dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në një intervistë për mediumin Meselin në Bruxelles, Euroaktiv,
Abazovic ka vlerësuar se bloku europian duhet të braktisë politikat e saj shumë të buta në raport me dialogun Kosovë-Serbi. Nëse do kemi gjithmonë këtë lloj politike shumë të butë, do të flasim akoma për të njëjtën gjë pas 10 apo 20 vitesh. Kjo është një fatkeqësi, sepse kemi humbur tashmë 20 vjet, ka deklaruar Abazovic. Ai ndër të tjera ka potencuar se beson që si Kosova ashtu dhe Serbia duan të shohin një marrëveshje përfundimtare, duke treguar se ne nuk jemi më një rajon konflikti, por një rajon i mirë kuptimit, por kjo nuk do t'jetë lehtë, ka vlerësuar Abazovic. I pyetur për votën kundër Malit të Zi në Komisionin për çështje politike dhe demokraci në kuadër të Asambles Parlamentare të Këshillit të Europës për Kosovën, Abazovic ka konsideruar se një gjë e tillë nuk do të ndodhte nëse ai do të ishte në krye të vendit. Vota kundër Kosovës në Këshillin e Europës do të ishte e pamundur nën mandatin tim. Ne ishim shumë të qartë në politikën tonë të jashtme. Politika jonë e jashtme ishte 100% në përputhje me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, ka potencuar ish-kryeministri Dritan Abazovic.